Fjalën e deputetes Albana Bityqi. Ose Alban Valentina e të rehequr apo e ke? Një minutë, Alban. Do më thonë e ke të rehequr fjalën. Atërë, Valentina ke fjalën. Faleminderit nën kryetar, kolegë deputat, qytetar të respektuar të Republikës Kosovës. Arrestimi i dy zyrtarëve të Ministrisë Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës sipas prokurorisë ka të bëjë direkt me faljen korruptive të amballazhuesve të ujit. Nuk bëhet fjalë për zyrtar të thjesht të Ministrisë të Mjedisit, por është arrestuar dhe paraburgosur vetëdhënësi i udhëhecit të autoritetit të rajonit të Pellgjeve Lumore në Ministrinë e Mjedisit, me dyshimin për keq përdorim të detyrës apo autoritetit zyrtar. Kjo i bjen shpërlarje të parave dhe mos raportim apo raportim i rrem i pasuris i të ardhura, si dhe sekretari i ministris apo thjesht ushtrusi detyrës, sepse dhe ashtu gjithë janë ushtrus detyre dhe funksionojnë me ushtrus detyre. Si pas prokuroris janë teje të rënda dhe penale këto vepra që kanë prekur direkt bugjetin e Kosovës, e rrjedhimisht edhe dëmtimin e vetë qytetarve, sepse me ato mjeti financiare dhe të mund të kishim shumë a shumë investime kapitale për qytetarët të Republikës Kosovës. Akuzat janë për korupcion të pa parë në Republikën e Kosovës, ku është abuzuar me miliona euro, të cila do të ishin për të mbushur bugjetin e shtetit e jo kuletën e individve dhe jo të militantve të lëvizjes vetëvendosje. Si pas raportimeve të deritashme, vetëm për 5 kompani të ambalazhuesve të ujit janë keq përdorur 11.152.124 euro nga bugjeti i Republikës së Kosovës. Në bazë të dosjes së prokurorisë, zyrtari i ngritur në detyrë të re me ardhjen e ministrit Aliu në krye të Ministrisë së Mjedisit, jo vetëm që paska në shtetësi të Serbisë dhe aq shpesh e paska vizituar Serbinë, por i ka favorizuar kompanitë që kanë vepruar jashtë lejes ujore dhe kanë ndërtuar ilegalisht në burimin e ujit dhe pa njoftim sipas ligjit. Në vend se të ngriten në detyrë zyrtarët e ministrisë që kanë mbrojtur ligjin dhe buxhetin e shtetit, zyrtarit që delte në atë shumë fotografi me Liburnin dhe me Albinin e kishte kundështuar vazhdimisht zyrtarën e Ministrisë së Mjedisit, duke e bërë jo avokat i shtetit, por avokat i kompanive private. Madje ka ushtruar ndikim të zyrtarja Ministrisë së Mjedisit që të bëhet lëshimi në vazhdim i lejes pa marë parasysh shkeljet e rënda ligjore që i kanë bërë. Po i njëti zyrtar, si pas prokuroris, vetëm në 11 mujt e fundit ka blerë 4 banesa dhe nuk janë deklaru, ndërsa paga ati është 732 euro. Dhe gjithë këto të ardhura apo në konto mjete që jënë dorzu, nuk është alarmu as nga BÇK-ja. Të nderuar, kjo afer është e pastër korruptive, tregon se kjo qeveria Kurti është e korruptuar deri në fët dhe e ka ndaluar çdo zhvillim në Republikën e Kosovës. Këta as nuk punojnë dhe gjithmonë e dëmtojnë Kosovën dhe e vjedhin shtetin e vetë. Të nderuar, falja e borxheve ndaj amballazhuesve të ujit, pas arrestimit të zyrtarëve të Ministrisë së Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, të cilën e drejton Liburn Aliu, duhet të kthehet në pikën zero. Të anullohet vendimi për faljen e borxheve, të hetohet deri në fund nga prokuroria çdo shlyerje e borxhit, të hetohet përfshirja e ministrit Aliu dhe kryeministrit, si dhe asaj të panjohurës Dejonës, në këtë rast me përfitimet e mundshme nga amballazhuesit e ujit. Të themelohet komision hetimor parlamentar për aferën e faljes së amballazhuesve të ujit dhe dyshimet për korrupsion. Dhe në fund, po ju them, sepse lëvizja vetëvendosje në opozit ka kërku që hajna të shkojnë burg, dhe kjo ishte veç një kauzë rrejshme dhe për marë vend pushtet dhe thjesht për më pasunu, dhe hajnat në Republikën tonë dhe në shtetin tonë jam pikrisht udhëhecësit e lëvizjes vetëvendosje. Faleminderit.